Shem, shem se prej këtu i ti e ti. Ah, s'je mirë, vallaj. Vallaj, s'je mirë. E të rashtu, a? Ah, ah, vallaj, ah, vallaj. Vallaj, e kum dit, e kum dit që funi qështu ka mi ardhë. Për nonën e nonës. Ah, ah, ah. Mos, mos u, mos u anko, të lutem. Mirë. Mos u anko, nuk po të tham ty qështu qysh po mu. Ah, no. Jo, no, s'ma zi. Ah, no. Dëgjom, veç shkoj pi marr, ah. po, po shkoj pi marr analizat. Qysh doktor dëgjom, unë po i vesh vje marr kesh ti dëgjom. Ani, shiqom. Shiqom. Analizat po shkoj pi marr edhe vi t'kontrolloj. Pusho tash vjen motra, mos tani. A motrën e. Ah. Ah. Motër! Ah, jam keq. Kalo tek pacienti. Ah, jam keq. Ah. Ah. Ah, no. Ah, no. Ah. A të vraftë Zoti, të vraftë. Të vraftë Zoti, të vraftë. Zoti të vraftë. Se pëm, e që e kum nënçmu më, se që ta kum këthyje. A në plazh, a ku je nise, e që tomë të drejtë, që tomë. Jo, në spital jam, pse? Spital jam? Tani, për vjetë shmanin, për nesër vjen shtrahat një mashkull, valla dish për temperature, ati deri këtë, ah, njanë. Ah, njanë. Ah, ah. A ki me shku naj darsëm që i kem, a qa, qka pi më re? Por, mot, shoqja martohet me 17 shkurt e kom me shku. 17? So? Shkurt. O, të hongë dhe 17 shkurt 2017 e sa? Oh, no, na jem. Oj, Safi. E prita luftën e Hansit. Nuk din tjetër sen, o diqa, o diqa. E diqa, diqa, se këty, këty si në ardhë në bazen. Këty veç me dekë në ardhë, për e Zotit e mëra. Ah, no. Ah, no. Ah, no. Ah, Ah, shyqyr ti ka kesh në ashtë të kupë. Ah, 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 se s'pe hap një sallon andulimi. Ah, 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 ah. Mirë, Loke, a po çohesh veç pak, bojmë një bisedë vogël. Biseda? Po. E bre? A më ashti që atë farë, jashtë. Po, që e për të ashti. A me shpak ngrena, ka dalë për ngrena, që ashtë. Oj ti, motra, të ku marrë për me këtu, ti, që një majë? A heq më presoj se më shpërtë. Ai mos kum çaj një majë në kësojna që. Alloj, nuk kanë doktor as faj hiq, se motra e budallis doktorin, doktori kërkërshon, shkaj njëri. E pre, ah, ah, Zoti u vraftë. Mos u merr me ta se ka Ja po merrna me ty, se kom si lejlek, ti trullivesh, marros mu injeksionin pa lidhje, e më qenë atje të veni. Ah, marova. Ndëgjë, sa ja ka drejtorin e ka për të njofë shumë probleme së më. Kështu, analizat nuk kanë dalë edhe keq, po më nej, mirë, keq, jo, bash mirë, keq. Kështu, sheqer të ka dalë pak sheqer? Ka dalë sheqeri, a? Po, pak, po. Ka dalë edhe pak kofja? Edhe kofja, a? Po. E kom dit. Tash, t'i presim edhe analiza tjera dhe përse që... Analiza tjera me dalë edhe gjezvja dhe... Ani, ani. Ani, ani. Ah. ah. Amo, ndëgjo hallë, simas këtyne rezultateve të analizave, ti nuk guxon tash kurgja që ka ka të baj me brumin. Kuq, as pita, a? Jo, normal, as pite, jo, jo, do thot gjithçka që ka ka të baj me brumin, ti nuk guxon të hangsh kurgjo hiç. Pite me rreth? Absolut hiç. Pite që me jo? Jo, jo, hiç. Vëlla veç makiato po të mungon. Ta pi një? Ha, lumet, na lumet. E që, vazhdojmë, që kesh të treguar. Do të thot, gjithçka që ka me brumin, ti nuk guxon ta shtish në gojë absolut. A, me to. Me brumin? Me brumin gjithçka që ka ka... Laknur heq. Po jo, ndëgjom, çka ka të baj me brumin, s'guxon ma. Bile petla, petla. Pak që aty dy ti copa? Jo, hall, po të tham, do të thot kushtimisht nuk ka kurgjë. Edhe mishnat, as mishin e kuq, as mishin e bardhë nuk guxon me hangër. Kurrë s'i kom hangër atë dyja? Pse s'i ka hangër? Se s'kom pas. Aha, aha, jo. s'ke pas. Kurrë. Ja. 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 Mirë, do të thot ti brum nuk guxon me shti n'gojë, se po shkoj po i marr analizat tjera. Doktor. Urdhë. Pite me mish kështu po me res. Po jo bre hall, po të tham jo, çka ka të bëjë me brumin jo. Okej. Doktor. Urdhë. Krelon me duqa? Pa, ka din, ka i dysh, ka i dysh. Kur gjë që, okej, më falë, më falë, kry, e kry. A kuptum? Po, kuptum. E, mirë. Doktor, fal, fal, po, zot. Urdhë, urdhë. A din lakuma, lakëm. Po i brumi, po s'ka tërë, të shta? Po jo bre, hall nuk guxon kurgjë që s'ka... Po kurgjë. Hiç, brum kurgjë. Po kry. Bile pak për pesh, bre, a din. Ha! Mirë, unë un personalisht, unë nuk t'i ndaloj more ti ha, po mas dy dite, ngërk. Me hongër për pesh ngërk, ha? Ngërk, valla. Le bre që sa vjet kum hongër për pesh e s'kum gur, e tash ngërk menjëherë. Mi, atëherë për me ha. E motra ime s'guxon me hongër. I motra jote guxon, ajo s'ka. E pse motra ime guxon e ma mollë s'guxoj? Oj hall, po ti ke sheqerin, ti je smut, motra jote nuk është smut. Qysh më në sheqerin e djelë të më të të ble sheqer çdo muj? Okej, okej, doktor, qashtu që shtu shte? Do të thot u kuptu me brumna kurgjë. Bile në ranë, li. Diqa, diqa, kom përpjetë u kthy, a je mirë? Po, përpjetë, se kërë se kom e përpjetë më shlirohet që të. O, diqa, diqa, knej, këquësh e këcen. Vallon, mirë je i hollë, po qysh këtë shpia? Mirë je që kam me të marrë. Se ja ki me qitë, ja me ashki me qitë. S'po të vjen marre kom të cilje i lek. Që veç që bile pak. Se i hollë tash ti vera, po duhet pak, mi qitë edhe komt. I qetë vallahi. O vallahi i qetë, i qetë se i ke hetu e t'jem të urtë. Se pasha zotin të rrethi që shtojnë autobusët e shpia. Ajde, ajde. Oh, I ke qëllue, i ke qëllue, djelë të urtë më tona, se vallahi, kish po burrë jam, kish pa lu dikën. Ah, ah. Ta merr menja që s'më ka po burri jot mu. Bre zoti vraftë, keni bo, keni bo spitalin, se çiftja jote, në emën tani ta i folin shumë se doktor t'jetë mirë, se vallahi i çfarë sëmunje, i shërojnë doktor tonë, as në Amerikë, as në Gjermani s'munësh. Po çiftja jote që e pën sollën dulimi këtë bre putrën drejt që ta hapë të për. Oj, hollë boll mirë. Eh. Oj, hollë, a don të të dhe ty pak. Ah, no. Ah, no. Ah, no. Kësha? Ja, klie jam. Kësha, mej? Kësha? Djali migje. Kush të ma thirret? Ja, kush? Ajo, kësha? Ej, qysh je vjerë? Qysh je non? A je mirë? Qysh je non? A je mirë? A je shtrengu hiq? Që për çfarë shtrengumi ma kanë shu bërmakat krejt? A thua? A vallaj. A pe doj 13 ta shtrengoj pak? A vallaj 13. Qysh je? Mirë, të fola, qysh ka me konë, me të dhimt, prej qafet e fushkësov si pianist. A thua? Po, va, nona, po. A s'po ta mon, a? S'po ta mon hiq, a? Jalla, ma ka lëshu e tash. Qysh je? Mirë. A je mirë? mirë të shpia? Po, po, mirë. Shpretin e rryme sa keni nalë. Po, nxerre. Pjerde ta e keni lëshue. Po. Shtëpia ta e keni la. Po, bre dhe pak kemi la. Më si le fëmin me pi doherë mas pjesë e kollin kashtën. Po, këqyre smujën tone. Ah. Këqyre smujën tone, ti. Ah, ah. Ah, a po merr? Ah. Apo ki temperaturë? Ja vllai kushtet e mira. Faleminderit për doktorin se erdh, e mi kallzej analizat, e mi kallzej të natë mirat. Veç më ka bo si që kje, që me konë sa më pa shkel, bre zoti e vraf, që ria kam, kur kam u martu. A që ke gjon venin ma të mirin, për të kallzej. Po, sa të të më luta, se që ke qështu, a, ke në Zvicër djali me firma me krejt që ke merr. Di, e di. Që ke merr. Hajt bre non. Që ke merr. Ha që gatë kime jetu dhe ti gatë më stanin. Qyr jam më ja Ishallah shkon se sa të medicinal iPhone-in po më bë doktoresh kjo, ta blen aeroplanin ta blen. A po të me hongër diçka? Je, se ma ka ndalu mjeku. Humër që të kifle se të mira i kum qitë Mira ma ka ndalu mjeku s'mej. A pe dhe i banone? Në kë më i bre se ma ka ndalu mjeku. Sa ati s'bë kur që me hongër i thash, a bën me hongër çarshof, a qebe. Kërkoj e bre pak. Në kë më i bre se ma ka ndalu mjeku. E ho, une. Ku po vjen njeri në këtë spital, po thu se këtë dyja ja janë smut. A ku po del njeri te kryqi i Lipjanit, po thot njeri që këtë shnosh koka. Ej, Dardane, po shi shumë pe han. A, normal. Po më do, kështë që s'këm hongër banone në jetën tem. Ta ka ndalu mjeki. Nuk ma ndalej edhe krejt, tani gjithë më është në hangër. Po, a? A te pravo pak? Na, na edhe i tim, edhe i tim. Oh, e me se kështë... Jetë e ka zë gjeke. Safi, a pe do dhe ujë? Për qa e more këta? Për ujë gjoma të kerrit. E të në, të në një. Edhe një? Ja, ma. A pe do komplet, a veç kry biber. E me një të ndalon mjeku që... Ha. Ha. S'ki nevoj hiq mo mërzi Ka me ardh koha Kur një fjallë temu kemi pritë Tash hajni banane se u lipi për qinane Tash një e vetëm mire Kur ta rriti menin tane Po ma hanë zemër Kur telefoni po ma fshelni Qysh pe nin vetën tash? Mët! Që? E doktori! Hall, a të hongër. Po. Po hëngër Dardane, thanë më stalo vetë se ke, a, a, je valloj dio, me djoni kesh të folësh nap. Po dar, Dardonja nuk desoj hall, des ti, se ti nuk u të më hongër, to Dardonja le të hanë. Ko le des ka dek se ndërbjerë, se më s'me dek Qëre? A tu Je je vesh me të djoni kesh të folësh nap, aty pak. A ki mo? A tua pe dëna? Me, me pak, me se ka ka Po shumë mirë. që le 4-0 kokudin. Doktor, a mirë. A po do m'ja lok pak? Jo, do të mira këka. Që ta qeli une? A dhe Po, ke të grua? bëm banone më. Haje, haje. O, Safi. O, Safi. O, test një, test një. O. Ki me ndru me një herë Të honesin në kave ti e pjen e benzin Që ma djek çdo prodon Qakun ma ben Tash hajni bananet edhe pjeni qajnanet Tash një e vetëm mirë Kur ta rriti menin tane Po më silët, po dridhët, po më lidhët gjithë shka Se pare A pe nuk hani kam, po banane? thunë që s'jem kërka Tash hajni bananet Ajo, ajo, se hanë. A, doktor. Hë? Doktor, qu, qu, doktor. Po shka më e lesu mirë, Sa mirë, doktor. po shtu mirë. E, non. He, Sofia, po të merr gjumi, a? Qa ki? Sofi? Qa bo, qa bo? Doktor. Qa bo? Qu më lihet banone? Qa bo? Ko, jo, unë s'kam faj, po, jo ty be. Ja, unë nuk kam faj kuqu. Ty bason e s'kam faj që ta ujë pja marrë. E, thash. Je, vallohi, s'kam shkaj bajnë. Ha? Oj hall, a e bojna një selfie? Hajde hall. Mos u dorëzoni kurr, edhe që një pak shmut punë e madhe në spital. Jap një zër, përsonu, mos u dorëzoni se doktori thot mos ha, mos ha. Ha, sot mundesh na ashtu si shqiptar, kush s'kena pas me hongër. Mile, na kanë ardhur kushtet pa hojna.